Selam aleikum, misafirin e radhës nuk e kemi hoç, po e kemi ish solistin e grupit shumë të njohur TNT, i nderuari vëlla Perkishare. Mirëseri në mesan. Mirëseri gjeta, aleikum selam dhe rahmetullahi wa barakatuh. Vëlla i dashur, këtë e dim që ju përpara keni qenë një ish rocker, si e kishe komentu, dhe më thonë, prej rock'n'rollit tash në islam. Rock and roll dhe islami. Po mirë, unë fillimisht do të ceki disa sene deri sa u mirësha me muzikë. Mendojsha, unë edhe sot mendoj që rock and roll është një farë lloj jete. Sepse nuk jam pak 28 vjet, të mirësh me një ambient, me një organizim, edhe duke falendëruar Allahun, sot pe sot që ajo ishte pak si një shprastim, i ri edhe fluturojsha, ama më vjetë e pas që një shprastim ishte gjithë cila e përcjet ke ferkion deri në atë moment kur edhe mbarova jetën cilën e jetojshë. Edhe sot shumë më letë e kom, thëmë, po, jo, për ti prek ata që ende miren me muzike dhe me rock and roll. Po për një me thëmë, ajo ishte për mu, tani kër e kuptova të vërtetën, një jetë pa jetë. Ashtu të shpesh kam ceke dhe tani prapë ceke. Ashtu që mundojshë të bëj një paralelin, të jetoj, të mbaj familjen si duhet, aknej të jom edhe me shok të mi. Nuk shkojshën këto sene. Ose e hupsha familjen, ose në humbje shkoj ke bendi. E tani, është një sen krej tjetër qysh. Kam familën afër veti, kam jetë me plot kuptim dhe me... Jam njeri më në fund se mjaftë. Shkojsha kamo se u kthejsha gjithë me qatë shprastinë cilin e mbojsha une, me cilin thash. Në ashtë në atë kohë nuk e kuptojshë, ama me vjetë, cilat i mbajshë me veti, e kuptova që për një me është është. A është e mund që me mërkon edhe rockera dhe muslimat? Ja. Së është e mundshme? Nuk është e mundshme. Nuk është e mundshme, sepse për deri sa nuk e ndronë, një njëri shoqërim me cilin une kreti këm pa shok atë, na jetojshëm rock and roll-i, kreto ajo, okay, ama kur hina me islam, kur janisa me namaz, edhe duke kuftu, dëgju derset, kur njoftojsh asenet, të cilat une asë si këm para me ndu asë, tene e kuptova që për një men nuk mund është me konë edhe në karikën e rock and roll edhe me një herë turën me dy karika. Ashtu që e vetë me porosin dështë është në tjetojnë qatë rock and roll. Ama inshallah në mos me haru kur e kurës kryusin tonë Allahun Gjelishanu edhe sa ma shpejt të qyrin në dvin aty ku duhet në tobe, ta kuptojnë të vërdetën edhe ta kuptojnë një jetë cila shumë, shumë ma e letë se ajo që edhe unë vetë kam mendu e tani e di që s'ka kur fari jetë atë. Një pritje në rrëmës, bashkë në ditë i këshisha komentë në YouTube të uatë. Edhe komentë e kishë.
Më ka të matë matë që ka i kemë anë, që ka i kemë muzikë. Subhanë. Në më dohë edhe që kemë në gëngë, që fa përgjigje vë kështë në që atina? Për shambull, Ferkiu edhe internet. Isha këngëtar. Grupit famshëm për në Shqiptari, për një me, shumë i njoftur. Por, udhëzimi im në islam e boni që vallahi bilahi, boj be, udhëzimi im e boni që ma shumë dur për 2-3 muaj në fillim sa isha në fillim jetësive në islam nuk di u përmend nështë me disa kong apo diçka TNT-a në përgjithësi edhe ferkishale var për diri sa udhëzimi me boni u bau që tash një bau ku boni një bom, një eksplozim. E tani, paralel shkojshën edhe TNT-a, po knej, edhe intervjuat për islam, për sene, edhe gradualisht, une ender nuk e pat asë një album me Ilahia për dishka, po vetëm të regimi im si qysh, jo islami, pse islami, ishte ajo në fillim pak si që një befasi për të gjithë edhe një, o, shkoj mbeti, TNT-a, ama prapë po thëmë, mos t'i shkon islami, asë më përmend, shumë diçka pak, jo diçka që unë shtash përdu me në shmu shok të mida, po që kjo është e vërteta. Edhe që thëmë, ata janë krejt njerëz, që atë unë shumë i du për hirë të lojtë edhe ljusë allojnë, inshalla që edhe ata të udhëzohënë, edhe inshalla ata se të gjithë ata janë musliman së pari, njerëz me një perfekcion si cili, si në gjati, si murati, urimi, krejta ta që bashkëpunojshëm edhe punojshëm të bashkë. Por, jetë o shtët. Ndikush vazhdan, ndikush. A kini kontakte me testrarës, edhe me cilë? Kanktarë, kanktarë, Unë shpesh takohëm me njerëz nga estrada. Nga ajo, muzikës popullore, zbavice. Edhe, mlerisht mund të them që, vallahi, si cili për atyre kam një respekt sa që më tani. Nuk tham që edhe, në atë kohë s'kam pas, ama tani është një diçka krejt tjetër, po, një respekt i po sa që më tash. Edhe, ose edhe me antarët të grupit për çdo bajrama, për Ramazan, kur dëgjohëm ose kur takohëm, ata jënë në Prishtinë, unë jënë Mitrovic, mirë edhe urimi është Mitrovic, po ajë me obligimet veta, senën, jetën që e ka, me cilën ka vazhdo, edhe une me probleme edhe me jetesën të hime, është një knarëci kur po takohemi, sepse kemi qka të sajmë njëri tjetërit, shpesh herë po takohemi për shembull edhe në deti, se unë detin tani shfrytëzoj jo sikur në atë kohë kur shkojsha brenda muajve bashkë gjatë verës, qershori, kuriko apo gushti, po shkoj në maj ose fillim qershorit edhe në shtator ku nuk ka më njerëz, sepse islami më detyron ashtu të shkoj me familjen time, të pushoj, edhe pushoj bashkë me plosjale, ashtu të pushim, sepse pushimi që unë e mbojsh anë atë ko me 1 milion njerëz, a mundë të bëhë si fjallë pushim. Jo, edhe aty ku të putakohemi, pra, po thëmë, jënë qastë kështu të bashkë. Në YouTube vërrejtë edhe disa komentet kësia, o të nësë ti beshe me Ferkiu, ka vë Taliban, Ferkiu, është bo Aram, Ferkiu,
Mirë, kele, që ndodhi? Si komentit? Mirë, ajo është nga ona dhe atyreve që nuk e njofin fare islamin. Ose thojnë vetës që e njofin, nuk e njofin. Se ta njofsh islamin, ndërsa njofsh Allahun së pari, krijuesin tonë, me njofsh pejgamberin tonë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe është baza, Kurani, fjalja Allahut edhe syneti i pejgamberit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, me cilin na edhe me kemi bazën edhe fundamentin ku pelypim edhe kërkojmë të jemi me një nivel si duhet për ta kënaqë Allahun së pari. Edhe unë nuk është ajo kur farë befasi për mua. Dikush në ashta qatë fjole ka përdorë se prej mlefit edhe prej mërzis, unë e di që shumë njerëz, unë shpesh për më thënë edhe ata më davrë një adin ti që shqiptarin e kilion shtët edhe e po jo, vallaj jo, në prapi duhet të gjitha ta edhe bilë në bilë thëmë, bashkë ata duhet që tërë me thënë fërqër zotit që u pështu se kur kur s'ka vetë në atë kohë deri sa isha s'po duhet me më përdorë ato fjallë me shka u shoshna isha me shka qëfar jetën e këm pas vendë me thënë u pështu njëri edhe sot e kemi gjallë se me atë jetë që shjeto isha une nuk di une 70% shoshis nga ajo kohë nuk i kam fare gjallë qaj është. Ashtu që unë i pranoj ato si një mlef, edhe që unë negativisht, ka edhe sharje, më treguam shpesh që shajnë edhe, po, sa shta, është edukata, kultura e personale, dikuj, nuk di, së po më shqetsojnë ato se në farë edhe vazhdoj jetën. Me që këndi tjene edhe rocker, muzika rock, jo që ka nevoj, po është njifet si shëshruje se me duhan, alkohol, drogat të ndryshme, të lejta, të randa. Nuk përdu me të thamë tash se a ki përdojnë, a s'ki përdojnë, po... Jo, une nuk im shëf këta sana. Dhe bashkë në fillim, intervjus para që i kom pas, intervjistat para që i pata, kam cek disa herë që ajo ka qenë një sprov për mu, si i ri, kur i përdorësha edhe bëjësha budalache me në sene, pa normal, jo që tash me thonë me nuk di në diqka rronë, unë e gjilponë në kursi humora, ma mërësha, jo ato sene që e përcesën, jo koka, jo sene. Edhe unë e bazën e lypësha ma shumë në alkohol. U pështova nga këto dika me natë, dytën, tretën, pa të dhe probleme pak, edhe elhamdulillah me ndihmën e Allahut u pështova. Por me alkoholin pa të tani problem ku vazhdojsha me natë e ditë të më shoshnu me pa të haram. Edhe një vjetë para se e lash alkoholin me ndosë sa ta heki njerë duhanin. E lash duhanin edhe e pështova pak imunitetin, se rrash total, isha pak një gjendje që brenda mujt, ka 15-20 dit, une isha me do ftofje, tulifar, gripe, virus, asene, një java dhe dit isha në formë. Puna me cilën unë mirësha muzika, kërkoj ke prej meje fuqinë, unë nuk e patë mu. Ashtu që njëherë vendosa me duhan, e heka duhanin, edhe kur erdhë puna që mu edhe ato pak fuqi që e patë e humba, vendosa që diçka duhet të bëjmë. Edhe fillimi im në islam ishte bashkë kjo. Unë
Po sa soj që e pa të emni Ferkishalja dhe prindër musliman, kur gjithë tjetër nuk më lidh ke për islam. Vendosa që ta bën një pushim urgent, një vjeçar, për ta kthyer vetën në formë dhe të bëj diçka me vetë. Po Allah i deshti tjetër qysh, alhamdulillah, edhe duke lën ishëm me një turnej në Angli, kur u ktheva me 2004 në janar, vendosa që aty do të ndërprej, por me 2005, jo, 2004 për 2005 nga qena jo, me 2005-2006, kur vjen viti ri, prapë unë t'ja maj Ferkishalja i vjetë. E jo, Allah i zdeshtë ashtu, po me dëshirën e ati ozoja dhe mu edhe familjen time, alhamdulillah, dhe sot jemi aty ku jemi. Pitje ishte vashmërin e duhanit, alkoholit dhe drogës, në qëfar mënire e ki përbalu? Si i dhave pun? Ato, në siguri ki pas stres në ato? Oh, normal, pa, është. Unë e thëmë shpesh që që ta shërimi edhe shtesh me mi afruti kush dhët, që gorin e dhjetë i dhjetë i kështut me një herë. Se duhani është, mos me folë, edhe për, një, për mazi, për rakim. Cilën, që është vishë akshami, une, vafrojshë akshami, une, veç me ndoj shaku edhe me kënë përshkoj. U vafrojshë akshami, une, shtirë ka që. Filimi ka qenë shtirë, po që prapë që është lidhen në fundë. Vendosja për ta bëj qatë pushim një vjeqar, laf bëjshë vetë me vetë i luftën, qka? Edhe e bona vetë që bile të hytë studio dhe punoj albumin. Edhe ashtu të ishte, albumi i fundit, Lue Belin Lue, për të ikë muhabetit në kafe dhe restorane dhe kamoz, unë e risha në studio. Duhan jo, qysh me pi kafe pa duhan. Ose mas buke. Qysh me bo këto pa duhan, qysh me bo këto pa një gotë, qysh... Ja, ja, me një lekcim punojsha, koha kalojke, Allah i deshti tani interesimi për islam u bo edhe ma, kështë edhe ajo ishte fuqia me cilin me e përbalojsha çdo dit ato problemet edhe atë mangësin e duhanit edhe rakijës. E tani kur në islam tani imsova sana që qka është haram, qka është, e tani shumë ma lehtë e pranova që pështimi im është bashkë në islam. Atëm Ramadani, ela ishë këngëtar i njohë, i një shabë, ta lava, që është nuk ka asë një farë përpullë, në rokë në rokë, por i s'ka mi bashkon t'i vlezër, edhe që janë gjallë e ndryshme të vitës, për parë. Të rademi. Rademi, në lanë, të në dashër, dhe të respektuar. Ishte puna që shpesh mendojshë për rademin, sepse më bashkë ashtu qëshë edhe ti tha, që aj me talava, unë e krej me rock and roll. Prap, në lidhke, ju, nuk jënë që s'jan. Aj në restoran edhe unë jam në restoran. Aj në hall sportive, unë në hall sportive. Aj, ka jo dvetën, po sa qëresh kur jemi jashtë Kosovës, do nëse në treva shqiptare këtu, po pak në përëndime dhe në për Evropë. Unë e bile mendoj që aj ka pas edhe ma fështirë. Ashtu, jo dasnat, edhe jo restore, se unë me rock and roll nuk punojsh aty kusht, bakshishi edhe kusht. Ma ofrë këm pas drogën, alkoholin, kretë, a ju këm dejtë për dejtë aty, pare, pa jako, knu, shtu, dhe bëm, shtu, dhe, unë nështë pak ma letë aty e këm pas. Edhe, elhamdullat që sot jemi aty ku jemi edhe, pëtham, islami është diçka që nuk mundet përshkruhet me fjalë bashkë ashtu
scurt apo diçka, është bash është i hedhë, duhesh të jetosh Islamin për ta kuptuar bash me bazë me. Elhamdulillah që jemi. Ndëgjoni le të mirë. Po, normal. Nuk jam diçka bash prej atyre që rrinë edhe nga, ama kam qef, i kam disa ilanijet cilat i preferoj kështu të dhe kam qef t'i dëgjoj, ose të shpia ose në makinë kur jam duke u studi. Bile, janë eksa ideja që në shpesh të takohemi në përdorët ma islame, cilat Macedonia i preferon kështu të shumë, Kosova e ndë jo, Sanxhaku është dika ofër, edhe shpesh jemi me do ideja qyshe qka vlasim për me bo një ilahi kësot zbashko, me dhe besoj që duhet me punun në drejtim. Firki, vlaj dashër, pos rock and rollit apo muzikës populore, ekziston një vlaj tjetër muzikës, hip-hopi, i cili është shumë i popularizuar në Kosovë, në dy trevat shqiptarë, kene dhe kësa rëpa që vend tekste islamore, në qëfarë? Shtë e vini kësha vëndë. Po, rapi, përgjithsi, jënë gjithë pak me bund. Dhe, kanë shpesh do porosit mira. Është një djali i rritë në Mitrovic, MC Kresha, apo po tutë në mos gaboj nga Presheva, Goldin, po, Goldin, djali cilin bashkë po më pëlqen, qështë është të puna, përdorimi instrumenteve, është diçka tjetër, ama porosia, kur flasim pak, edhe mënyra qështë ata, dhe projnë, po më pëlqen, se qojnë një porosi pozitive në etër edhe në popull, ama ekzistojnë edhe do tjerë, ose nuk di shtash me emën a jonë Shqipërisë, po mdo këtë ku e shmojnë popullin tonë, ku e zgjojnë Shqiptarin me fjallë të mirë, edhe në qatë që do shtë të parët, ekzistojnë edhe ku jonë pak më, ata që e përdorin pak fjallë pak më eksplicite, me po, sharje, ashtu, po bënë vaki që bësh ajo është ajo rebelizmi cili i ka zgjue dhe bëjnë atë buntin e vetë. Nuk di. Unë e bëjë duaj, inshallah Allah ju vëzën, të gjithë ata, dhe së ma shpejt kuptojnë që Islami është i vetmi që në zgjone dhe në qonë aty ku duhet. Pa disa të rinë që mendojnë se jetë e mrekullueshme është nëse ki femra, vetura, partje gjitha natë. Si e kështë e nëti këtë që ndrejtë shumicës? Po, unë jam dakord që pse mos me pas makinën e mirë. Unë jam dakord pse mos me pas femrën. Ama në mënyrë, ashtu që jo ta shfrizosh për një natë, apo të kalosh qastet edhe nesër nështa, ose mas 2-3 orve asë se njef, ose e haron që egzistojke. Edhe aty, elhamdulillah, Islami qënë porosit shumë të forte dhe shumë të mira. Më pjele, unë e shpesh thamë, se këtë pytje më bojnë shpesh, e pse ju 4 gratë edhe. Po mënyra tikësh haramit, edhe asoj që na që tash e përmendëm makinën, alkohol, femën, mrena, vija, mas 2 ave, 3 ave, dhe gjove, jo, aksidenti, umetën në vranë, 2-3, shtët, Islami aty me korri bo atëzilet, ma vla, sa vjetë i ki, 19, 18, po martohu, nuk ka liqë që s'mun dush me prit, shtu, martohu e ki tani, me të natë mirat e ki femën cilë e dame bo të grua e jote me cilën e kryon familën shëndasht e... nuk di nështë
edhe s'kam bash ndonjë përgjigje bash adekuate që duhet me thonë sepse është thirr është tema pak ngacmuese edhe po. Duhet të jemi kujdesshëm pak as mos më ofendo, as mos më ofendo asnjë ndarja në islam është bura me bura, gra me gra, ajo ka qenë edhe përpara në shqiptari. Së tash me islam e kuptova që ajo daton me shekuj. E moda e boni që jo, bon edhe mu përzi edhe mu bo. Së pasam që unë është tash jam se kur në jetëska, e di që bash aty ku nga bu shumë edhe shpesh herë kam bo, po inshallah duke lutë Allah për Sa ndëgjoni, kërë ndëgjoni, për një me, jom nga ata që i respektojnë dhe i donë të gjithë ata hoxhallartë cilat i njohë, nga tua shqiptare, në Shqipëri, Maqedonie, në Kosovë, Mali, Zi, bile që, shto ditë kur e shfrytëzova me disa vëllezër, qysha dhe erdhëm këtu në Shkup, ideja jonë ka qenë unë jesëm nga Mitrovica për në Ulqin, në Shkodër, e Tiran, e Vlorë, Elbasan, poshtë në Sarande, Struge, në Gostivare, erdhëm këtu në Shkop për të mërinë Mitrovici në Shala. Nuk di vend që nuk u takum me në një hoqë. Edhe me si cilin hoqë, këta vlezër që eshin me mu, dhe eshin me kritiki, mardhonjet edhe, thash po, jonë disa me që të në kaloj ma shumë ko në Mitrovic, Mullaj Kreme dhe Mullaj Nisje, fatmire cilët jonë nga qytetim, por për shembol që këtu në Shkup me Hoxhën Bekirin, me Hoxhallar shtu të përgjësi prapë po thëmë, kom qef tjetoj ashtu që shduhet jetën dhe nuk jom nga ata që, jo që kështë Hoxha, e tani mas diçka që u ndodh diçka ose nuk diçka, vallai nuk di unë. Ja. Të gjitha ata ku unë marr dije, ata janë për mua dietar, unë i respektoj deri në atë moment kur kisha hetuar që po më thret me diçka gabimisht, po elhamdulillah hoxhallar ton me shkolla të larta, me shkollime, me magjistraturat e doktoratat, unë e ndë nuk e kom po që njën duke bo do një ndarja apo do një mendim jo t'i zgudzon kështu dhe apo me tonat mirat edhe shumë i du për hirtë Allah të gjithat. Ta kri. Allah që për blef për mesmare ndërruri. Ma për fund një mesaj. Fajm derit edhe juve, Allah që për blef të dhe juve për ftes. Në ashtë pak jo i përgatitun, ama pak i lodhun. Një dëshiroj sukses në jetë. Juve në përgjithësi se nun edhe ty personalisht s'kom qka them, na jemi diçka që gjithë në lidhë, jo ne për derse, jo ne për tribuna fetare, ti e njëri cili nuk i lenë sekundat shprasta, po gjithë i aktiv, Allah ishë përgjithë së në la edhe në shola shikemi gjithë vetëm për të mirë e për hajrë. Amin. Të mirë, shumë mirë. Në të mirë, shumë mirë.